Ambasadori parë I Shteteve të Bashkuara në Shqipëri William Ryerson gjatë një interviste për zërin e Amerikës, duke folur rreth 30 vjetorit të rihapjes së ambasadës amerikane në Tiranë, ka komentuar mes të tjera shëtë vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për të përcaktuar Sadi Berishën për korrupsion madhor. Ish ambasadori Ryerson thekson se ky është një sinjal kundër korrupsionit, jo vetëm për Shqipërinë. Sekretari I Shtetit e ka përcaktuar Sadi Berishën për korrupsion madhor. Si shpjegohet, cili është mendimi juaj për këtë ndryshim? What has happened in Albania has been encouraging but also very disappointing. Ato që ka ndodhur në Shqipëri janë inkurajuese, por edhe shumë zhgënjyese. Dikush më pyet I kohët e fundit se përse bëri sekretari Blinken këtë, përse jo një njoftim nga një prej zëdhënësve. Për mua kjo është një sinjal kundër korrupsionit, jo vetëm për Shqipërinë, por se Washingtoni do t'a godas korrupsionin sa herë tasho, pavarësisht se për kë bëhet fjalë. Ajo që ka rëndësi është çfarë bën tani ky apo ai person, ky apo ai entitet. Ndoshta para 25-30 vitesh nuk ishin përfshirë në korrupsion, por janë përfshirë më pas dhe prandaj tani po merr vëmendje kaq të lartë. Duke komentuar hapjen e ambasadës amerikane në Shqipëri pas një periudhe 52 vjeçare pa marrëdhënie mes dy vendeve, ish ambasadori amerikan rikujton vizitën e ish sekretarit amerikan të Shtetit James Baker në Tiranë, kundër të tjera deklaron se pjesëmarrja në miting ishte e pabesueshme. 1/10 e popullsisë së vendit kishte dalë në shesh. Sipas Ryerson, njerëzit në atë kohë kuptuan se gjërat po ndryshonin.